të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton besimi krishter ortodox. Në këtë takim, në këtë bisedë përbashkët, dua të flas në lidhje me një temë që besoj është me interes për fatkesit natyrore, që janë të shumta në këtë brez, tërmete, përmbytje, zjarre, vulkane, por edhe, si them, aksidente ku shumë njerëz gjejnë një vdekje të dhunshme. Dhe një pyetje, ku është Perëndia? Pse lejon Perëndia gjithë të fatkesi? Por, që t'japim përgjigje kësaj, duhet të dëgjojmë. Çfarë na thon etrit e kishës? Shën Vasili i Madh na thot se Perëndia si i mirë krijoi të dobishmen, si i mençur krijoi atë që është e shkëlqyer dhe si të fuqishëm krijoi mallështoren. Njeriu i parë me njerëz apo u krijua dhe vendos në kopshin e Edenit, ngriti sy drejt qiellit, pa mallështinë e qiellit, pa edhe bukurinë e tokës, u mbush me gëzim prej mirësisë së krijesës së dukshme dhe ndjeu një admirim të madh për Perëndin, që krijoi njeriu sipas ikonës së tij dhe vendosi si kurora e krijimit në kopshin e Edenit. Njeriu vendos pra në parajs, brenda një pallati, në një ark të çdo gëzimi dhe falënderimi, na thot Shën Ioan Damaskinoj. Pra, të dashur më Krishtin, nëse sot shikoni një botë konfliktuale, me fatkesi natyrore, kjo nuk është bota që krijoi Zoti, është bota që u prish për shkak të mëkatit të parë fillestar që bëri njeriu, çifti i parë Adami dhe Eva, dhe për shkak të mëkateve tona personale në çdo brez. Njeriu nuk është krijuesi i botës, por administrator dhe kujdestar i saj. Vetëm Perëndia është ai që e dominon botën dhe kontrollon me ligjet e saj. Por njeriu, si thash, duhet të administroj këto ligje dhe duhet t'i vendos në interesin e tij me një mendje të përulur, me mirënjohje dhe me dallim. Por që nga momenti që njeriu u rebelua ndaj Perëndis, pra shkeli porosin që i dha Zoti, mos hante nga pema e dijes, sepse ai me siguri do të vdiste, shikojmë që njeriu jo vetëm u fut në armiqësi me Perëndin, me njëri tjetrin, por edhe me krijesën. Kështu që për shkak të njeriu dhe krijesa u prish dhe lëngon nën peshën e mëkatit të njeriu, mëkatit sugjëshor dhe mëkateve personale në çdo brez. Njeriu, për ta zbutur natyrën e cila u ngrit kundër tij, më tepër e shkatron atë. Ai e përdor natyrën me egocentrizëm, duke menduar se ai është zotruesi i saj, po ashtu edhe për qëllimet e tij egoiste afatshkurtra. Shën Simeon, teologu i ri, thotë në lidhje me konfliktin që ka njeriu me krijesën. E gjithë krijesa që u krijuan nga Hiçi, prej Perëndis, kur pa Adamin që kishte dalë nga parajsa, nuk donte që t'i shërbente më shkelësit. Dielli nuk donte që të ndriçonte, hëna nuk doronte që të shkëlqente, yjet preferonin që të mos duken në sytë e tij. Burimet nuk kishin qëllim që të buronin ujë, lumen nuk donin që të rrinin, ajri mendonte që të tkurej dhe për të mos i dhënë frymë njeriu që u rebelua kundër Perëndis. Bishat dhe të gjithë kafshët e tokës kur e pan të zhveshur nga lavdia e tij e mëparshme, e përçmuan dhe u ashpërsuan më njëherë kundër tij. Qielli me të drejtë e shtyu të binte mbi të dhe toka nuk do të ardronte, ta mbante mbi supe. Pra, kjo është, si them, kundërveprimi i krijesës kundër njeriu, i cili u rebelua kundër krijuesit. Pra, shkatrimet natyrore për cilët i formuavi çdo ditë, ndodhin shpesh dhe me shumë viktima, siç përmenda dhe shumë fatkesi, po një ndërto edhe tërmeti që ndodhi para pakosh, një tërmet i frikshëm me shumë viktima, me mira viktime në Turqi dhe në Siri, ose edhe aksidente të ndryshme, vin jo se do Perëndia, por vin për shkak se njeriu është në konflikt me krijesën. Dhe kur njeriu e tepron në mëkatet e tij, si ndaj Perëndis dhe ndaj krijesës, atëre krijesa ngrihet kundër vetë njeriu. Ndërsa brenda në paras njeriu tonte në mënyrë harmonike me mjedisin natyror,
Me nështrimin e ti nda egoizmit dhe mëkatit, soli prishen e mardhënjeve, si shtash, me harmonike me Perëndin, duke të requr me vete dhe krijesën, si na mëson dhe Apostol Pavli, sepse krijesa, thot, o vu, në urdhër kocie jo me dashje, por për atë që e vuri në urdhër. Shu, kur ne shikojmë që natyra e gërsohet, ne pa tjetër duhet të shojmë se mbrapa këti e gërsimi ka pa tjetër mëkat. Jo vetëm mëkatin stërgjëshor që trashëgojmë të gjithë, por mëkatin e këti brezi, që mund tjetë mëkat si tem individual, familiar dhe kolektiv. Njeri u është thirrur në mënyrë të pashmangshme të jetojë dhe të ecë në këtë botë armiqësore dhe kalimtare, të ecë në luginën e hijes dhe të vdekjes, në luginën e lotëve, sepse vetë njeriu e krijoi ose i krijoi këto kushte vetes së tij. Ne të kishë duke jetuar në këtë botë, edhe pse gjendemi brenda shtëpisë atit ton, pra ne gjendemi edhe në kishë, që është shtëpia e Perëndis, përsëri ne jetojmë edhe në botë. Por neve e ndjejmë veten të huaj në këtë botë dhe si thotë dhe apostulli Pavli, ne nuk e kemi këtu qytetin që mbetet për erë, por kërkojmë atë që ka për të ardhur. Pra, ne të krishterët e përballojmë këtë konfliktin të njerëzit me krijesën, e përballojmë me besim, duke ditur se ky konflikt i njerëzit me krijesën ka zanafillin të mëkati stërgjëshor, por të mëkate personale dhe ne nuk jemi të lidhur me aq shumë me krijesën, sepse dim që krijesa në këtë gjendje është e përkohshme, edhe ne në këtë gjendje të rënë jemi të përkohshëm dhe Zoti ka premtuar një krijesë të re njerëzore, në ardhjen e të dytë, pra do krijoj njeriu e pavdekshëm dhe një qiell të ri dhe një tokë të re ku nuk do ketë më të tilla konflikte, katastrofa natyrore të natyrës kundër njeriu. Kjo botë është e fundme, pra është një lëvizje e përkohshme drejt prishjes, dhe po ashtu edhe koha e kësaj bote është e përkohshme. Çdo gjë që është në këtë botë, si e bukur, si e shëmtuar, si e gëzuar, si e hidhur, pa tjetër të gjitha do të shkojnë. Bota kalon dhe bashkë me të gjithçka që njerëzit dëshirojnë dhe do ndërtojnë tek ajo. Ndërsa, kurdo që bën vullnetin e Perëndis, do jetoj për gjithmonë, si shtot edhe Shën Ioan Theologu në letrën e tij, dhe bota shkon dhe dëshirimi i saj, po ai që bën dëshirin e Perëndis, mbetet për jetë. Profesori i shkretëtirës Shën Andoni i Madh, duke pasur një përvojë shumë madhe për jetën shpirtërore, por edhe për kocin e jetës përkohshme toksore, ai e shpjegon kështu se si gjendemi ne në këtë botë. Shiko çfarë thot. Fati i përbashkët të gjithë atyre që kalojnë natën, pavarësisht se kanë një shtrat për të fjetur apo jo, është se të nesme në mëngjes të gjithë papërjashtim do të largohen nga një bujtin. Pra, ai na thot në mënyrë karakteristike, nga ata që kalojnë natën në bujtin, disa gjejnë shtretër, të tjerë nuk kanë shtretër për të fjetur dhe flan në dysheme. Por kur mbaron nata, herë në mëngjes ata lënë shtratin e bujtinës dhe ata të tjerë ngrihen nga dyshemeja dhe të gjithë ikin nga bujtina. Në të njëjtën mënyrë, thot, të gjithë ata që lindin në këtë botë si të varfër, të pasur, zyrtar, të thjesht, largohen nga jeta si nga kjo bujtinë, duke mos marrë me vete asgjë nga kënaqësitë e jetës, por edhe nga hidhërimet e jetës, por marrin me vete veprat e tyre ose kujtimin e veprave të tyre, të mira apo të këqija, që kanë bërë në këtë jetë. Pra, ky është mendim i Shën Andoni Madh, por është dhe mendim i gjithë etërve të kishës. Neve e shikojmë botën, si thotë Shën Ioan Gojarti, në një hotel, që as nuk çojmë, as nuk marim, por, kur largohemi, kemi me vete dy valigje, në njërën kemi veprat e mira, në tjetërën të këqijat. Dhe për këto do gjykohemi dhe këto do na shoqërojnë në përjetësi. Por, fatkesisht njeriu i botës, njeriu që nuk beson fort në Perëndin ose ateisti aq më keq, jeton në një iluzion. Ai e konsideron si të përhershme botën e fizike
dhe ai mendon se asnjëherë nuk do të largohet nga kjo jetë. Prandaj ai është i fiksuar mbas gjërat e botës. Ai mendon se gjendet në parajsë, në parajsën toksore, në parajsën që ai vetë ndërton, e rregullon edhe e reatohet. Por njeriu haron se është i përkohshëm dhe shumë herë në mënyrë tragjike ai largohet nga bota dhe nga gjithçka që ai ka ndërtuar rreth vetes. Dhe shijon kupën e hidhërimit, të zhgënjimit, kur ai shikon përpara syve tij që gjithçka që ka ndërtuar dhe ka shpresuar se do t'i trashëgojë me vite, me vite dhe madje ka haruar se do të vdes, ai do t'i lërë në një çast. Kursimet, ëndrat, shtëpitë, bizneset dhe vetë jetën e tij. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet të dim se bota është e përkohshme dhe duhet të jemi të qartë për këtë. Prandaj asnjëherë nuk duhet të tronditemi, as të dëshpërohemi, as të bëjmë fajtor Perëndin, kur shikojmë tragjedira dhe katastrofa natyrore që shkatrojnë qytete të tëra, shtëpi, biznese edhe marrin jetë njerëzve. Kështu është jeta në këtë botë. Nuk është diçka e pazakont, sepse kështu e bëm ne, njerëzit, për shkak të mëkatit, si ti mëkatis të gjyshor, të çiftit parë, por si thash, e për mëkateve tona personale. Dhe në mënyrë të veçantë, për shembull, tërmetet, siç ne e shpjegojnë dhe etrit e kishës, ne kemi në shkrimin e shenjtë, vin për shkak se Perëndia shikon tokën për gjykim dhe toka dridhet. Dhe nga që Perëndia është mirëdashës dhe nuk do të qortoj njerëzit, qorton tokën dhe toka dridhet dhe nga dridhjet e tokës e pësojnë edhe njerëzit. Prandaj, duke përjetuar situata të tilla tragjike, mendimet e errëta na mbytin dhe na shkaktojnë në thellësinë e shpirtit ndjenja ankthi. Pyesim, pse o Zot ndodh kjo, por neve nuk mund t'i japim përgjigje. Sepse ne nuk mund t'i japim përgjigje në qoftë se kujtojmë se kur Zoti është shkaktar i këtyre gjërave dhe harojmë se jemi ne shkaktar i këtyre fatkesive natyrore. Dhe mbi të gjitha, është mëkati. Në këtë jetë të tanishme ne nuk mund të shpjegojmë dhe planin e Perëndisë, dhe providencën e tij dhe të interpretojmë gjithçka që lejon Perëndia, sepse vërtet fatkesitë natyrore vijnë për shkak të mëkateve, por lejohen nga Perëndia. Perëndia nuk e ka lënë botën në dorë të djallit të demonëve dhe viktim të mëkatit, sepse bota e do që shkatruar kush e di sa herë më përpara. Por Zoti e menaxhon botën, këtë botë konfliktuale. Ai është një regulator dhe është ai që lejon të ndodhi dhe mira edhe e keqa në mënyrë pedagogjike. Prandaj, ne nuk e dim të gjithë planin hynor, providencën hynore, ne nuk e dim mendjen e Zotit pse ai e lejon një katastrofë ose e shmangat. Ne tani shohim si një pasqyrë të errët, na thot Apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve, në mënyrë të zbedh dhe të paqartë. Kështu pra, ne nuk mund të japim përgjigje të gjitha atyre katastrofe pse ndodhin ato. Prandaj, ajo pyetja pse ndonjëherë është prej një egoje dhe neve nuk do marrim përgjigje. Por, duhet kemi një mendje të përulur dhe me mendjen e përulur ne duhet pranojmë se gjithçka ndodh me vullnetin e Zotit për të mirën tonë. Këtë e shikojmë tek Jobi i drejtë, e gjejmë në Bibël, një nga personazhet më të spikatura në shkrimin e shenjtë dhe jetën e vjetër, Jobi i drejtë, i cili në brezin e tij ishte një nga njerëzit njeriu më i drejtë, por ai psoi shumë fatkesi me lejen e Perëndis, sepse djalli xheloz, kur Perëndia lavdëronte Jobin, atëherë djalli tha që Jobi të lavdëron sepse ti e ke bekuar, i ke dhënë pasuri, i ke dhënë familje, i ke dhënë jetë e shëndet. Merri ato dhe ai do të mallkoj. Atëherë Perëndia për treguar virtutin e Jobit, e lejoi djallën t'i shkatronte gjithë pasurinë e tij për një ditë, madje t'i merrte edhe fëmijët, t'i shkatronte edhe shtëpinë dhe Jobi të mbetej vetëm me veten e tij dhe me gruan e tij. Madje
Djalli kërkoi që Jobi të sëmurej, sepse duke u sëmurur në lëkurën e tij, ai do mallkonte Zotin. Por sërish Zoti e lejoi djallin ta jepte sëmundje, por mos ia merrte jetën. Dhe kur Jobi arriti në një gjendje ekstreme, i humbi të gjitha, humbi dhe shëndetin, ai u ul në ple. Dhe atje ai tha disa fjalë lapidare që s'duhet të harojmë. I zhveshur dola prej barkut të nënësime, i zhveshur do të kthehem mbrapsh edhe në këtë tokë. Zoti dha, Zoti mori. Prandaj, të dashur më Krishtin, të shikojmë Jobin, besimin e ti, durimin e ti. Ai nuk e mallkoi Perëndin, nuk e bëri Perëndin fajtor, por pavarësisht se nuk mund të jepte përgjigje këtyre gjërave, ai besoi një fakt, që në këtë botë ai nuk erdhi i pasur. Ë? Dhe nuk do ikte i pasur, nuk do merrte me vete pasurinë, pra lakuri që erdhi si një foshnje, por lakuri që do të iki, pa marr asgjë. Dhe gjithçka që ai kishte në këtë jetë, Jobi e dinte se kishte nga Perëndia. Dhe Zoti ka të drejtë që ato dhurata që jep, ato edhe ti marr. Prandaj tham që Jobi nuk mëkatoi. Pavarësisht se edhe gruaja e tij e tundonte e thonte i thoshte mallko Zotin dhe vdis, por Jobi e qortoi gruan e tij dhe tha: "Pse kur Zoti nga Zoti pranojmë të mira, pse mos pranojmë edhe të këqija?" Pra, kjo është mendja e përulur e një besimtari, i cili di se bota nuk është në mëshirë të fatit. Nuk kemi një bot dhe jetë njerëzore fataliste. Bota është në providencën ujnore dhe aq më tepër dhe jeta e çdo njeriu. Ashtu si thea edhe Zoti Jezu Krisht në lidhje me providencën e Perëndis për njeriu. Që thot, Perëndia thot, kujdeset edhe për një arabel që bjen në tokë. Si thot dhe dikush dhe Perëndia me pjesë në një funeral të një arabeli, një trumcaku. Aq më tepër, thot jeta juaj, sa e vlefshme është për para zogjve. Dhe asnjë qime e flokut tuaj nuk ka për të humbur. Prandaj, ne si besimtar dhe besimtar të krishterë, duhet dim se asgjë nuk do të pa lejen e Perëndis, por Perëndia lejon për të mirën tonë. Ne nuk mund të japim përgjigje të gjitha pseve, por ne qetësohemi duke thënë, Zoti dha, Zoti mori. Zoti lejoj, si shtot dhe Apostull Pavli, çdo gjë bashkëpunon për të mirë për ata që duan Perëndin. Të dashur më Krishtin, duhet bëjmë kujdes që mos këmëngulim për të gjetur përgjigjet e fatkesive natyrore. Por, ajo që na intereson neve, është që neve të ndërgjësojmë për mëkate tona, sepse në qofë se nuk do kishte mëkat, si mëkat së të gjyshor dhe mëkat personal, pa tjetër nuk do kishte asë fatkesi natyrore, asë mundje, asë aksidente, asë edhe vdekje. Të gjitha vinë për shkak të mëkatit, dhe të gjithë neve kemi një problem, kemi mëkatin. Ai që thotë që unë nuk kam mëkate, ai bën gënjeshtar Zotin, sepse Zoti tha të gjithë kanë mëkatuar, të gjithë u privuan nga lavdia e Perëndis. Prandaj, të gjithë ne kemi probleme me mëkatin, duke pasur mëkate të gjithë neve, patjetër që duhet të vuajmë pasojat e mëkatit, që janë sëmundjet, janë fatkesit, janë aksidentet, është edhe vdekja. Prandaj, duke parasysh gjithmonë mëkatin, ajo që ne duhet na shqetësoj nuk është përgjigja e pseve ndodhin këto, ose ku është Zoti, ose pse lejoi Zoti, por ne, duke parë këto fatkesi natyrore, kuptojmë se mëkati ynë, që mund, si thash, është individual, familjar, kolektiv, ka arritur pikën e vlimit ose atë pikën e kuqe, kupa po derdhet. Prandaj dhe Zoti lejon këto fatkesi natyrore si këmbana që të na, të na sillin në vete, të na qortoj për korrigjim, ashtu si një prind i mirë i cili i flet fëmisë vet, i flet një herë me fjalë, i flet dy herë me fjalë, po pastaj prindi, nga dashuria që ka për fëmijë që mos tumbasi, mos bëhet rebel ky fëmijë, mos shkojë akoma më keq, atëherë përdor edhe thuprën. Si thot në shkrimin e shenjtë, unë atë që dua e rra me thupër, dhe po ashtu te fjalët e urta thot, a i prind që akursen thupër në fëmisë vetë a i uren. Pra, Zoti vepron si një prind i mirë dhe i përsosur për edukimin tonë. Ku ne nuk kuptojmë me fjalë, pa tjetër do kuptojmë edhe me thupër, dhe me të raura. Dhe kush janë këto? Janë pra këto fatkesit natyrore, janë këto sëmundjet, janë këto aksidentet, dhe kur i ndodhin të tjerëve, ne duhet mendojmë se nuk jemi më të mirë se tjerët.
po duhet mendojmë se ai që i ratë të tjere mund nga bjeri edhe neve nesër. Si thuhet në një dialog që pati Zoti Jezu Krisht në Ungjill, dhe ndodhi një fatkesi në Jeruzalem, një pirg ra dhe zuri shumë njerëz. Atëherë Krishti i tha, në qoftë se ju mendoni, tha, se ata që zunë në rënojat e pirgut, në ngurë, ishin më mëkatar të Jeruzalemit, e keni gabim. Në qoftë se ju nuk do pendoheni kështu, do përfundoni të gjithë. Dhe ishte edhe një tjetër ngjarje kur Ponti Pilat kishte urdhëruar që ushtarët romak të vrisnin disa judenj, të cilët ishin duke adhuruar Perëndin dhe gjaku i tyre u bashkua me gjakun e flive që i kushtoheshin Zotit. Dhe Krishti tha, nëse mendoni se ata që u vran nga Pilati, ishin më mëkatarë të Jeruzalemit, keni gabim, nëse nuk pendoni kështu do përfundoni. Prandaj, edhe ne kur shikojmë fatkesi natyrore, tërmete, përmbytje zjarre, aksidente, mos mendojmë se jemi të mirë dhe jemi të paprekshëm. Perëndia apo i bie këmbanës që të dëgjojmë edhe ne, që të bëjmë kujdes, të pendohemi, të shirohemi nga bara e mëkatit, me pagëzimin, ose me pendim rrëfimin. Kështu që të lehtësojmë këtë energji negative, pra t'ia çojmë Krishtit, si avokati që kemi te ati. Ndryshe, në qoftë se bara e mëkatit rritet, atëherë do ta paguajmë neve. Dhe të gjithë atë indinjatën e natyrës që ngrihet kundër mëkatarëve, do të bjerim i kokat tona mbi fëmijët tanë, mbi familjet tona, mbi shtëpitë tona, mbi të gjithë pasuritë tona. Prandaj mos u çuditni për këtë. Edhe ne në Shqipëri kemi një ngjarje tragjike nga tërmeti. Përpara 2 vjetësh, 3 vjetësh sa ndodhi një tërmet, pati dhe viktima, pati dhe shkatrime. Pra, tërmetet sot fatkesisht po ndodhin shumë në për të gjithë botën. Gjithë globi sot tronditet, në çdo ditë ka tërmete, se këto tërmete nuk janë thjesht vetëm pjesë e natyrës, e rregullimit natyror, asaj që i themi ne kohërës së tokës ose diçka tjetër, por jo, janë këmbana kudo në gjithë botën që ky brez mëkatar, brez i pabesë dhe i moral ka thyer çdo limit, dhe rrezikon një fatkesi globale. Prandaj të dashur më Krishtin, le të vim në vete ku shikojmë fatkesi tek të tjerë, sepse ajo fatkesi mund a biri edhe në qose nuk pendoni. Shumë thonë se ka shumë viktima të pafajshëm kur ndodhin tërmete ose përmbytje ose diçka tjetër. Këtu fusim edhe fëmijët e diçka tjetër. Por, të dashur më Krishtin, asnjëri prej nesh nuk e di dhe nuk mund t'i japi si them arsyetim Zotit ose këshill Zotit se si ai duhet veproj për menaxhimin e jetës njerëzve. Zoti ka dhënë jetën njeriu, Zoti ka të drejtë ta marrë. Dhe ai e di kur e merr jetën një njeriu. Dhe në këto fatkesi natyrore, për shembull në tërmetin në Turqi dhe në Siri, ne pam që kishte fëmijë në rënoja me ditë të tëra, dhe kishin njerëz me ditë të tëra, dhe prapë nuk vdiqën. Pra Zoti nuk lejoi që shpirti i tyre të merret, sepse nuk kishte ardhur koha që ata të vdisnin. Që do të thotë se çdo njeri nuk vdes nga rastësia, nuk vdes se kështu ratulla në kokë, ose kështu rëshkiti, ose kështu e shtypi makina. Jo, mos mendoni se ka rastësi, nuk ka rastësi. Çdo gjë është nën kujdestarinë e Perëndis, në providencën e Nor. Por, ndryshon, ata që i lutën Perëndis, çdo në mëngjes, apo fillon dita dhe gjatë ditës, Perëndia i ruan gjatë ditës në, si them, në rreziqe të shumta, të dukshme dhe të padukshme. Kurse ata që nuk i luten Perëndis, patjetër janë viktime e indiferencës së tyre, e pabesisë së tyre në fatkesi të ndryshme, në rreziqe të ndryshme që ka dita. Prandaj këshillohet që dita të fillohet me lutje dhe duhet mbarohet me falënderim. Me lutje që ti themi Zotit na beko këtë ditë dhe na ruaj nga çdo vështirësi ose fatkesi që dim dhe nuk e dim, dhe në fund të ditës falenderojmë Zotin që na shpëtoi nga shumë vështirësi ose fatkesi ose rreziqe, ato që dim dhe ato që nuk i dim. Por ne të dashur më Krishtit duhet dim se do vdesim një ditë. Asnjëri nga ne nuk është i përjetshëm në këtë botë, është i përkohshëm. Atëherë, në qoftë se ne jemi të përkohshëm, pse duhet të çuditemi kur vdesin njerëzit?
Asnjëri nuk ka thënë që duhet vdesim në një moshë të caktuar. Njerëzit vdesin në mosha të ndryshme sepse njerëzit janë në gjendje të ndryshme shpirtërore dhe kanë një formim të ndryshëm shpirtëror. Ngjajnë natyrë frutave. Për shembull, qeshit piqen në maj, në qeshor, kurse ftojnë të priqen në gusht shtator. Atëherë, të gjitha fruta janë që vilen, por vilen kur piqen. Edhe jeta njerëzore ka stadje të ndryshme dhe njerëzit kanë formim të ndryshëm shpirtëror. Perëndia e di që ky njeri kaq duhet jetojë, kaq i mjaftojë në këtë jetë, bëri aq sa duhet bënte dhe patjetër do merret dhe Perëndia merr njeriu në çastin më të mirë të jetës së tij. Pra, në atë maksimalin e jetës së tij. Edhe jo vetëm për të mirin, por edhe për të keqen. Prandaj asnjë nuk vdes në mënyrë kështu të rastësishme, por e lejon Perëndia që shpirtrat të ndalen nga trupi. Dhe patjetër, mbasdarja e shpirtit nga trupi ka edhe gjykim. Por ne vetë krishterët jetojmë me kujtimin e vdekjes. Madje gjithë jeta e krishter, nga dita e pagëzimit, që startimi i jetës shpirtërore deri në ditën e vdekjes, çfarë është? Është një lutje e vazhdueshme, është një përgatitje e vazhdueshme që të kemi një fund të krishter. Pra, lutemi për një fund të krishter, pra të vdesim me besim në Krisht, të vdesim të pagëzuar, të vdesim të rrëfyer, të vdesim të kunguar, të vdesim të përgatitur. Pra, ne përgatitemi për të vdekur. Prandaj ne nuk duhet na çudis vdekja dhe kujtimi i daljes sonë për kësaj jete është shqetësim i vazhdueshëm, na thot Shënjani i shkallës. Dhe kujtimi i vdekjes përbën kushtin e jetës shpirtërore sepse nuk është e mundur që të kalojmë me devotshmëri ditët e sotme nëse nuk mendojmë për të sikur të jetë dita e fundit e jetës sonë. Prandaj të dashur më Krishtin, neve nuk duhet të tronditemi kur dëgjojmë që vdiq filani, tjetri ose një ose shumë ose diçka tjetër. Vdekja është diçka që si them është ka ardhur në këtë botë për shkak të mëkatit, nuk e ka sjellë Perëndia, por është diçka, një proces i pandashëm që do ta kalojmë të gjithë. Prandaj neve të krishterë nuk duhet të trembemi prej vdekjes. Por frika e vdekjes i vjen njerëzit për shkak se ai është egoist, ai mendon vetëm për vete dhe mbi gjitha ai e do botën për veten e tij, pra shikon si pasurinë e tij dhe vdekja e trëmb sepse ai largohet nga gjërat e kësaj bote, sepse e ka lidhur shpirtin me gjërat e kësaj bote. Prandaj dhe vdekja neve na frikson, na trishton, na dëshpëron, sepse shlirohemi ose mirë thash, lëm nga pas gjërat e kësaj bote, pasurinë e kësaj bote që ne e duam kaj shumë dhe bëjmë gjithçka për ato. Duke haruar se janë të përkohshme dhe ne nuk mund t'i marrim se as i sollëm, as do t'i marrim me veten. Por frikën e vdekjes së keqe, te njeriu e fut djalli. Dhe ai e fut këtë sepse ai e di që njeriu është egoist dhe i lidhur me botën materiale. Shikoni çfarë thot Shënjan Gojarti. Ai që frisohet vdekjes, mbizotrohet nga egoizmi fizik dhe psikologjik. Duke ditur se një ditë do të vdes, ai përpiqet të kënaqet sa mundet. Ai jeton me egoizëm, me adhurim të egos së tij. Ai i do ata që duan dhe urren ata që urren atë. Njeriu bëhet individualist. Në këtë mënyrë, pra, si thotë apostulli Pavli, mëkati mbretëron në trupin e tij të vdekshëm. Sërish mëkati që domino njeriu gjallë frikën dhe aktën ndaj vdekjes, sepse thumbi i elmit të vdekjes është mëkati. Mëkati është qendra e vdekjes, na thot apostull Pavli në letrën e detyruar Korintës. Në qoftë se heqim thumbin për shkak nga një akrep, atëherë akrepi bëhet i padëmshëm, nuk të frikson. Kështu është dhe vdekja. Në qoftë se ne heqim mëkatin, atëherë vdekja nuk na frikson. Siç thotë apostull Pavli, në qoftë se vdes, për mua është si them një gjë e mirë, sepse unë shkoj te Krishti. Po në qoftë se rroj, thoj, rroj për ju. Prandaj nuk di çfarë bëj. Tje jetoj apo të vdes. Prandaj të krishterët kur shlirohen nga bara e mëkatit, duke bashkuar me Krishtin, në misterin e pagëzimit, në misterin e pendim rrëfimit, me anë të kungimit, me anë të asketizmit, me anë të lutjes, ata shlirohen nga frika e vdekjes. Madje e kërkojnë vdekjen, jo të vrasin veten. Jo,
por e pranojnë vdekjen si një mundësi për të shiruar nga kjo botë, nga lidhjet e kësaj bote mëkatare dhe për të shkuar për të takuar Zotin dhe për të qëndruar me Zotin. Dhe frikën e vdekjes na hoqi vetë Krishti. Perëndia u bë njeri, në personin e Jezu Krishtit, që ai të marrë mbi vete mëkatin, dhe duke marrë mbi vete mëkatin, pavarësisht se nuk bëri mëkat, ai të shiroi nga barra e mëkatit dhe të heq vdekjes tumbin e mëkatit. Dhe kështu vdekjen për ne Krishti ta bëj një gjë kalimtare, ta bëj një gjumë. Prandaj dhe Krishti tha për Lazarin, Lazari po fle. Pra e kishte fjalën se Lazari kishte vdekur, por Krishti do ta bënte vdekjen që ishte e përjetshme, të përkohshme, sepse me ngjalljen e Krishtit, kemi shpresë të ngjallemi të gjithë. Ai është ngjallja e parë, ai është i pari ngjallur nga të vdekurt. Ashtu si ngjall Krishti nga të vdekurt, do ngjallemi të gjithë ne. Prandaj ne të krishterët e shikojmë vdekjen si një gjumë të përkohshëm, dhe e përballojmë frikën e vdekjes me shpresën e ngjalljes. Prandaj, duke pasur këto gjëra, atëherë ne nuk duhet kemi frikë nga vdekja dhe kur dëgjojmë për vdekjen, sepse Krishti e mundi armikun më të madh që ka njeriu, që nuk i shmanget askush, që është vdekja. Prandaj, të dashur më Krishtin, në sprova të tilla, në fatkesitë natyrore, asnjëherë ne nuk duhet të bijem në dëshpërim ose në ankim, aq më keq në mallkim. Por ne duhet i pranojmë këto me porosi, me që vijnë tek ne me lejen e Perëndis, sipas providencës synore, me një qëllim të përbashkët që të vimë në vete, të pendohemi për mëkatet tona, për mëkatet e të tjerëve, për mëkatet e gjithë botës, të lutemi Zotit, të pajtohemi me Zotin dhe pajtohemi dhe me krijesën dhe gjithçka do qetësohet. Ndryshe, ne nuk mund ta zgjidhim konfliktin me krijesën. Dhe kur fatkesitë natyrore nuk do ndalojnë, po përkundrazi, sa më tepër të rritet amplituda e mëkatit, aq më shumë do të rriten edhe fatkesitë natyrore. Dhe Zoti e ka paralajmëruar se në fundin e kohërave, kur brezi i fundit do të jetë një brez mëkatar dhe i pabesë, apostat, imoral, atëre edhe fatkesit natyrore që do jenë shenja apokaliptike, do t'jenë shumë të frikshme, si tërmete të frikshme, si tsunami të frikshme, dhe si valdeti të frikshme, sa dhe njerëzve thotë do të dalë shpirti nga frika. Pra, çfarë ndodh? Gjithçka që shohim sot në botë, një agravim kaq të madh të natyrës, është se ne jemi ndoshta dhe unë besoj që jemi brezi i fundit që e kemi rritur më shumë nga gjithë brezat atë, si themë, fuqin e mëkatit. Po kjo fuqi e mëkatit nuk shkon në eter, pa tjetër që ajo do bjeri mbi ne, mbi fëmijët tan, dhe natyra e cila kur ne bëjmë mirë me bekimin e Perëndis, ajo bëhet në interesin ton, na jep të mirat e saj, dhe ne jetojmë në paqe, në harmoni me natyrën. Në të kundërtën, kur ne bëjmë keq, kur ne mëkatojmë dhe nuk pendohemi, atëherë natyra është kopi i Perëndis për të na qurtuar që të vim në vete të pendohemi për mëkatet tona. Dhe vetë Krishti këtë kërkoj, pendohoni se u afrua mbretëria e Perëndis. Prandaj, edhe kur shikoni fatkesi natyrore, larg ose afër, ose aksidente, ose edhe vdekjet papritura, pa tjetër është një kamban që duhet pendohemi. Dhe, mbi të gjitha, ne të krishterët nuk kemi frikë nga vdekja, sepse dim që vdekja është një proces që do a kalujem të gjithë, e kalujem vetë Krishti, e kalujem të shenjta, e kalujem shenjtorët, do të kalujem dhe neve, dhe për ne vdekja nuk është asgjësim, është një port që hapet për shkuar tek Zoti, dhe mbi të gjitha, ne përgatitemi për të pasur një vdekje të krishterë. Dhe duke pasur një vdekje të krishterë, atëre vdekja për ne është një gëzim, sepse na bashkon me Zotin dhe të mbetemi gjithmonë me atë. Por, vdekjen, ose frikën e vdekjes, ose mallin për të vdekurit, e te kalojmë me shpresën e ngjalljes. Dhe ne presim ardhin e dytë të Krishtit. Dhe në ardhin e dytë të Krishtit, do ngjallen të gjithë të vdekurit,
gjithë njerëzit dakord me njëri tjetrin, Zoti do bëj gjyqin, do dajë të drejtën nga shtrëmbtit dhe do krijojë një qiell të ri dhe një tokë të re. Ku njeriu i drejtë, njeriu besimtar, njeriu i bashkuar me Perëndin, me anë të Jezus Krishtit, dhe nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë do jetojë në parajsën toksore që do jetë bashkuar me parajsën qiellore në një lumturi të përjetshme. Ku nuk do ketë mas katastrofa natyrore, nuk do ketë mas lot, nuk do ketë as hidërim, nuk do ketë as smundje, nuk do ketë as dekje, por një jetë të përjetshme dhe të lumtur. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por takohemi në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.